Gjykata e Durrësit la në burg Nazmi Selmanin, presidentin e ekipit të futbollit Iliria nga Fushkruja, dhe djalin e tij Petrit Selmanin, ndërkohë caktoi detyrim paraqitje për 3 djemtë të tjerë, për Brian, Santiago, Adolf Selmanin dhe për Edian Locin. Vendimi u mor nga gjyqtari Paulin Çera në seancën e kësaj të mërkurë, e cila u mbajt në orën 11. Për personat e cilat u lanë të lirë nga qelia, gjykata urdhëroi që ato të paraqiten pranë prokurorisë së Durrësit të hënën e parë dhe të fundit të çdo muaji në orën 10. Nazmi Selmani bashkë me djemtë e tij dhe Redian Locin u arrestuan pak ditë më parë pasi kërcënuan kreun e FSHF-s Armand Duka. Këtë të fundit, pasi e kërcënuan në celular me mesazhe, shkuan edhe banesa e Dukës për ta kërcënuar përballë. Mesazhi që presidenti i klubit Iliria i ka dërguar presidentit të FSHF-s Armand Duka ka qenë: "Pyeti fëmijët e tu, ai kanë bërë rund të qaj." Pasi u arrestuan, Nazmi Selmani deklaroi në polici se Dukën e ka mik dhe kërcënimin e ka bërë në gjak nxehtësie sipër. Motivi për këtë ngjarje u bë mos grumbullimi në kombëtari i portierit të Tiranës Gentian Selmani. 26-vjeçari, i cili është portier i Tiranës në Superligë, ka qenë pjesë e kombëtare sa dhe ka luajtur 4 takime, ndërsa nuk u grumbullua nga Silvinho për ndeshjet kundër Ukrainës dhe Gjorgjisë në National League. Pikërisht, kjo ka qenë arsyeja që shtyën Nazmi Selmani dhe djemtë e tij të kërcënonin Armand Dukën.